Dashur bashkëqytetar të Tiranës dhe mbar Shqipërisë, nderuar përfaqësues të shoqatave të përndjekurve politik, të nderuar përfaqësues Partisë Demokratike dhe të opozitës, të përndjekur dhe pasardhës të përndjekurve politik, sot është dita kur kujtojmë 30 vjetorin e rrëzimit të shtatorës së Enver Hoxhës. Është dita një çasti vendimtar në historinë tonë si komb. Është dita e mposhtjes së frikës ndaj komunizmit në emër të demokracisë, në emër të progresit, në emër të së ardhmes. Por betejë për demokraci sot vazhdon dhe është më e fort se kur. Misioni para 30 viteve mbetet misioni ynë edhe sot. Ndaj, apeli pari imi sot është se na duhet të luftojmë me të njëjtin pasion për demokracinë në Shqipëri, luftojmë me të njëjtin përkushtim dhe angazhim për të cituar presidentin Biden në fjalën e tij të djeshme në samitin virtual të sigurisë në Munich, sepse demokracia është diçka për cilën duhet luftuar çdo ditë. Misioni Partisë Demokratike, misioni ynë, është garantojmë demokracinë në Shqipëri. Dhe të ecim përpara në këtë proces as edhe një hap pas. Por po kështu të mos tolerojmë hapa pas. Fatkeqësisht realiteti të viteve është realiteti i kthimit pas në të gjitha proceset demokratike për shkak dhe prej Edi Ramës. Ne nuk kemi heshtur përpara përpjekjeve të tij. Ne jemi përballur me bashkimet më të mëdha të shqiptarëve në çdo rrafsh, në çdo fush, në çdo shesh, në çdo qytet. Dhe nuk do të heshtim derisa këtë betejë ta fitojmë me 25 prill. Kjo është një betejë që duhet bërë dhe duhet fituar dhe fitoria do të marrë formë me 25 prill me fitoren e zgjedhjeve. E vetmja mënyrë për të garantuar të ardhmen demokratike të Shqipërisë është fitoria e zgjedhjeve të 25 prillit. Ndaj e kam thënë dhe përsëri se 25 prilli nuk është ditë zgjedhjesh e zakonshme për Shqipërinë. Është dita ku shqiptarët do të vendosin midis demokracisë dhe kursit të saj perëndimor apo bjerjes së demokracisë dhe rënies në një autokraci me pasoja dërmuese për shqiptarët dhe Shqipërinë. Është e qartë pra se ka në fakt vetëm një alternativë. Alternativa është ecja përpara, është konsolidimi i demokracisë dhe garancia është fitoria e zgjedhjeve nga Partia Demokratike me 25 prill së bashku me koalicionin tonë. Ditën e sotme kemi zgjedhur për të diskutuar një nga aspektet e rëndësishme të programit tonë të pas zgjedhjeve të 25 prillit. Pas këtyre zgjedhjeve dhe pas fitores së tyre, Partia Demokratike ka marrë angazhime konkrete dhe të zbatueshme në raport me të persekutuarit politik, me të përndjekurit politik të regjimit komunist. Ne zotohemi që brenda mandatit të parë të përfundojmë pagesat për familjet e persekutuara nga regjimi komunist. Atyre u është bërë një dëm i pakthyeshëm në jetën e tyre dhe sa më shumë që e vonojmë të shpagim të vogël, aq më shumë rëndon mbi ne dëmi që është shkaktuar. Personalisht kam takuar të persekutuarit që sot e kësaj dite nuk kanë një gur varri ku të kujtojnë prindrit apo të afërmit e tyre. Prandaj angazhohemi që në ditët e para në qeveri të krijojmë instrumentin dhe fondin për gjetjen e trupave të njerëzve të pushkatuar që regjimi ogurzi komunist i la pa varre. Dhe ta financojmë atë deri në përfundimin me sukses të plot të këtij procesi dhe përmbylljen e tij brenda një kohe sa më të shkurtër. Qeveria e ardhshme do të ofrojë bursa studimi dhe kredit buta për banesa çifteve të reja nga pasardhësit e të përndjekurve politik. Ne do të subvencionojmë shërbimet shëndetësore dhe rrisim pensionet e të përndjekurve nga komunizmi, si edhe po shqyrtojmë mundësinë që të burgosurve politik t'ju jepen 100 euro shtesë mbi pensionet e tyre.
atyre që kanë vuajtur punën sklavruse dhe torturat e kolonive ndëshkimore në minerat e spaqit, të qafbarit, do t'i mundësojmë një pension si të minatorve për ato vite që kanë punuar aty. Shqiptarët meritojnë respekt. Historia jonë meriton të njihet dhe ata që kanë vuajtur torturat shnjërzore meritojnë çdo kontribut për të pasur një shoqëri të vetëdijshme si parakusht për suksesin dhe mos përsëritjen e të kalurës. Ne do të dënojmë gjitha simbolet e komunizmit në Shqipëri dhe do të fusim sistemin arsimor edukim të veçantë për këtë periudhë të errët të historisë tonë. Rrëfimet dhe ditaret e burgjeve dhe të burgosëve politik nuk do të kenë një fond veçantë, por mbi të gjitha një vëmendje të veçantë për edukimin e të rinjve. Fëmijët tanë, niprit tanë, nuk mund të rriten më me errësirën për çfarë ka qenë e shkuara, aq më pak me helmin e propagandës së sotme. Harresa nuk mund të jetë rruga se si ne do të ndërtojmë një vend më të mirë. Aq më pak deformimi i të shkuarës, por kujtesa e asaj që ka ndodhur. Ne jemi borxhli atyre që luftuan dhe sakrifikuan gjithçka për lirinë edhe në ditët më të errta të kombit tonë. Prandaj angazhohem për ngritjen e muzeut në kujtim të viktimëve të komunizmit dhe do të përpiqemi me ngulm të kërkojmë fatin e atyre që u ekzekutuan për atë sistemi. Por kjo nuk mjafton. Ashtu siç kam patur mundësitë modeste në kryet bashkisë ku ndërtuam instalacionin kuptim plot post blok për të kujtuar vetes dhe fëmijëve tanë të merrin e zi që ky kom dhe kjo shoqëri ka hequr, angazhohemi për ngritjen e monumenteve kujtimore, në respekt personaliteteve të veçanta, ngjarjeve të veçanta historike dhe sakrificave të të përndjekurve politik dhe të rezistencës tyre gjatë periudhës e errët të diktaturës. Ka ardhur koha që shoqëria të shirohet një herë mirë nga prangat që i mbajnë akoma duart e lidhura. Asnjë xhelat i dieshëm nuk mund të jetë një shenjtor i sotëm. Ndaj angazhohem për miratimin e një ligji për pastrimin e figurës që nuk do të jetë vetëm një distancim një herë mirë nga diktatura gjakatare 50 vjeçare, por edhe një apologji për 30 vite të munguara. Ne detyrohemi kaq atyre që jetën e humbën nga armët e regjimit gjakatar, atyre që u lindën apo u rritën në kampin të internimit apo që u dërgjën burgjeve dhe gulagëve të diktaturës, të dhunuar nga një pushtet që kapardisej në luksin e bllokut udhëheqës, ndërsa populli terrorizohej dhe zhytej në mjerim të paimagjinueshëm. Ne do të marrim çdo mas të nevojshme për të siguruar se këto hapa nuk do të kthehen pas. Do të punojmë fort që në kujtesë dhe mbi të gjitha në standardet e demokracisë Shqipëria të eci vetëm përpara. Për demokracinë, për lirinë e fjalës, për drejtat e individit, për një rrugëtim të sigurt drejt bashkimit evropian. Ne do të garantojmë që ky kapitull i errët i historisë tonë të mos rikthehet më në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë. Dhe këtë kujtesë historike, këto viktima dhe heronjt kësaj kohe, ti kemi gjithmonë në zemër si shembuj dhe frymëzim të kurajos së një kombi që ecën i sigurt drejt destinit të vet perëndimor evropian dhe euroatlantik.